Zonja e zotrin, ky është Ditari, orës 19 këtu na A2 CNN, kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Pas tërmeteve të forta që lëkundën vendin, grupet e verifikimit janë në terren për vlerësimin e dëmeve. Qeveria njofton për 500 ndërtesa të dëmtuara. Bashkia e Durrësit ndërkohë përgatitet të ndihmojë familjet e dëmtuara me 10 milion lekë. Zbardhet skema e propozuar nga qeveria për sigurimin e detyruar të shtëpive. Sapo të merret leja e ndërtimit, kompania duhet sigurojë edhe policën e sigurimit për një periudhë 10 vjeçare. Aleatët e djathtë drejt institucionalizimit të një platforme prej 7 pikash për kryesuesen e koalicionit, Partinë Demokratike. Krijimi i Senatit opozitës me pjesëmarrës figura aktive në politik, por edhe ato të larguara është një ndër propozimet. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera në Ditarin e orës 19 këtu në A2 CNN do të ndiqni. Më keni vjedhur ëndrat me këto fjalë të fuqishme. Aktivistja suedeze për klimën Greta Thunberg ju drejtua liderëve botror në samitin për klimën, ndërkohë udhëheqësit botror janë mbledhur në New York për asamblenë e përgjithshme të OKB-s, ku i pranishëm do të jetë edhe kryeministri shqiptar Edi Rama. Shohim gjërësisht zhvillimet kryesore të kësaj dite. Qindra banesa kanë mësuar plasaritje për shkak të tërmetit fort që ra ditën e shtunë, duke provokuar frikë mes banorëve në Durrës dhe Tiranë. Por a janë plasaritjet apo krisjet në përmure? Sa banesa është e sigurt? Gazetarja e A2 CNN Elona Gjylmi bisedoi me zëvendës dekanin e inxhinierisë së ndërtimit Agim Seranaj dhe arkitektin Tedi Gogu, që thonë se jo gjithmonë ka vend për panik. Për vitesh në Tiranë dhe Durrës, dy qytetet më të prekura nga tërmetet e fundjavës, ndërtojnë pallate të reja. Pra godinave të vjetra të banimit, shpesh hasen kantiere ndërtimi. Por cilat janë më të sigurta? Masivizimi i ndërtimeve të reja në kryeqytet apo në gjithë Shqipërinë pas viteve 90 u shoqërua paralelisht gjatë këtyre viteve dhe me idenë se këto ndërtime nuk janë ndaj cilësore në krahasim me ato të kohës së komunizmit. Por tërmetet e fundjavës, a i rrëzohen këtë mit? Pa diskutim që më të cënueshme janë objektet e vjetra, pasi si çdo gjë tjetër do kaloj ciklin e vet. Në Shqipëri të paktën këto 25 vite është punuar me cilësinë maksimale. Mund të kem probleme të tipit kursejmë të boja, kursejmë të mermeri, kursejmë të gjërat që janë në duke që dhe ato kushtojnë shumë, por përsa i takon konstruksionit të objekteve, absolutisht asnjë ndërtues dhe asnjë inxhinier, supervizor, kolaudator nuk ka pranuar kompromise. Themi që gjithçka që është bërë nëpërmjet profesionistëve është bërë ashtu siç duhet. Nëse ka ndërtime që nuk janë bërë pastaj sipas sugjerimeve apo projektimeve të duhura, do të thotë që për ato s'kemi sigurinë e mjaftueshme. Normativat e projektimit të cilat arkitektët, inxhinierët dhe ndërtuesit janë referuar kanë qenë ato europiane kryesisht, sipas legjislacionit vendas të përditësuar për herë të fundit në 89-ën. Ndërtesat duhet përballojnë tërmete deri në 7 ball. Ai së shtunës e kaloi atë. Qoftë edhe me iniciativa individuale, ne projektuesit i jemi afruar ndonjëherë plotësisht kënaqjes së standardeve europiane. Duke rritur me rreth 30-40% sigurinë në bazë të asaj që përcakton legjislacioni. Shkalla Ritter mat energjinë e prodhuar nga tërmeti në epiqendër, ndërsa ball mat intensitetin e saj mbi bazën e efekteve që prodhon. Tërmeti së shtunës ishte 5.8 grad Richter, por shumë më tepër në ball. Me zëvendës dekanin e Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit analizuan disa prej ndërtesave në kryeqytet, që prej tërmetit kanë pësuar dëme. Por a do të thotë një fugë sizmike, plasaritje apo krisje në mur, se ndërtesa është e pabanueshme? Parë nëse ajo është strukturë ku ky mur është mbajtës apo është thjesht ndarës ambientesh. Nëse është ndarës ambientesh, edhe sikur të hiqet fare, ai mur nuk rrezikon objektin. Godina e Fakultetit të Inxhinierisë e ndërtuar në 1985 ka pësuar dëme nga tërmeti. Pjesa tjetër e saj, e 2005-s, projektuar mbi normativa të tjera, rezultoi më rezistente. Gazetari Julian Kasapi ishte sot në Durrës, në një familje shtëpie së cilës ka pësuar dëme nga tërmeti. Juli, mirëmbrëma, si ishte situata në zonën e spitalës ku ti qëndrove gjatë ditës së sotme?
Atëherë është vërtet Arlind, ne sot udhëtuam drejt qytetit Durrësit në Porto Romano, në afërsitë spitalës, aty ku faktikisht kishte mjaft dëme të lëkundjet sismike të së shtunës kishin shkaktuar mjaft dëme si në muret rrethuese, por nga ana tjetër kishte edhe banesa të cilat ishin shkatruar ose tashmë janë thuajse të pabanueshme. Faktikisht në spital një ditë më parë mbërriti dhe ministri i Brendshëm duke i kërkuar një pjesë të banorëve, të paktën njërës prej familjeve që të mos qëndroni në shtëpitë e tyre duke i ofruar akomodim në zonën e Kavalishencës, ndërkohë që të paktën e gjithë zona, e gjithë lagja në spital ishte tmerrsisht e dëmtuar nga lëkundjet sismike, kjo edhe për shkak të ndërtimeve të cilët janë, duhet thënë Arlind, në një zonë argjinore e cila her pas here ka pëson rrëshitje dheu, ndaj dhe nuk mund të përballojë nga një tërmet i këtyre përmasave, por për më tepër ndjekim materialin. Si një ndër qytetet më të prekura nga tërmeti, në Durrës numërohen 353 banesa apartamente të dëmtuara. Nëse për shumicën e tyre ka dëme minimale, ka dhe shtëpi të cilat janë shkatëruar plotësisht. Porto Romano në qytetin e Durrësit është një nga zonat më të prekura nga lëkundjet sismike të së shtunës. Pothuajse në të gjithë lagjen vërejnë dëmtimet shumta si në këtë mur rrethues, ndërkohë që pas krave tanë është kjo godinë e cila ka pësuar dhe dëmtimet më të shumta. Ndonse në një zonë mjaft të rrezikshme për shkak të terrenit argjinor, familja e Zef Balës nuk ka ku të jetojë veç kësaj shtëpie, e cila tashmë është e pabanueshme. Pamjet të regojnë edhe vetë se si janë, shumë e të mërshme është, shumë gjendje katastrofike. Po ishte shtëpi ishim, kishim të mërë kishim. Për momentin shteti ka ardhur, na ka strehuar te Kavalishenca, po her pas here vim këtu, se kena frikë se mos po na vjedhin këto plagë që këto sanë si na kanë ngelur. A keni një apel për shtetin? Po shteti thomë sa më shpejt me na gjeti hyrja, me na strehue, se jena shumë nga zep. Terë nata s'qel drita, jemi shumë në gjendje të rëndë. Kjo është ajo çfarë ka mbetur nga banesa trekatëshe e familje Zefi, ndërkohë që një pjesë e shtëpisë është rënuar thuajse totalisht. Kjo derë shërbente për një dhomë më parë, ndërkohë që tashmë shihni se çfarë ka ndodhur. Sipas familjarëve, shtëpia është e legalizuar, ndaj dhe ata nuk mund të aplikojnë për banesë sociale. Juli, po ndërkohë, si ka qenë reagimi autoriteteve? Çfarë masash ka marrë bashkia? Atëherë Arlind, në qytetin e Durrësit vijojnë të jenë të instaluara çadrat e emergjencave civile për çdo qytetar i cili ndjehet ose ka panik në mënyrë që të kalojë natën të paktën në stadiumin Niko Dovana, i cili është fare pranë bashkisë së qytetit Durrësit. Nga ana tjetër, në një mbledhje jashtë rendit ditës, bashkia vendosi rreth 10 milion lekë të reja në ndihmë të gjithë familjarëve dhe banesave të cilat janë dëmtuar nga tërmeti, ndërkohë që nga ana tjetër, të paktën sipas mbledhjes së Këshillit Bashkiak, është vendosur që edhe paga e parë e gjithë administratës së punonjësve të bashkisë t'i shkojë në ndihmë familjeve të dëmtuara nga tërmeti. Të paktën kjo është situata, numërohen rreth 353 banesa, por siç pam nga materiali ka dhe banesa të shkatruara plotësisht, ndërkohë që grupet e verifikimit dhe evidentimit të dëmeve vijojnë të jenë terren për të bërë dhe një përllogaritje të mundshme ose të saktë asaj çka ka lënë pas pra tërmeti i së shtunës. Falenderoj, ishim me Julian Kasapin. Tërmeti 21 shtatorit ndërkohë shkaktoi dëme të shumta edhe në kombinat, këtu në kryeqytet, aty ku tashmë ka filluar puna për riparimin e tyre. Specialistët apelojnë për qetësi, por banorët shprehen se dëmet që u janë shkaktuar i kanë kthyer shtëpitë e tyre në të pabanueshme. Pasojat e tërmetit të 21 shtatorit i vuajnë edhe sot banorët e kombinatit. Në gjova një ushtim, një zhurmë të mërshme, se ranë të gjithë parapetat
katit 5, ranë sipër ke balkoni, cop, pis një plur, një u thyn me pjata e me qatë aty ke bufeja, cop. Por tashmë të tjera pyetje kërkojnë përgjigje. Qa e thonë gazetarët, qa e thonë deputetët ashtu, kërkojmë specialist, inxhinier ndërtimi, apo specialist sismolog, të cilët përcaktojnë që këto apartamente, të cilët janë dëmtuar, më vjen është hera tretë, që janë dëmtuar nga tërmeti, janë të banueshme apo jo. Që ne të mos flem me vdekjen, kaq, asgjë tjetër. Duket që nevojitet një mirë koordinim mes të gjitha instancave shtetërore. Më rrënjësisht kjo problem. Unë nuk jam specialist, si thua, i ndërtuesi këtyre, sidoqoftë këtu duhet të jenë prezent persona të cilët e kanë mbi shtëpinë 100 vjet e ka, qoftë ai që ka projektuar, qoftë edhe inxhinier zbatues. Pra ata janë gjendje nëpërmjet projektet të tyre, se unë nuk e di se çfarë prerje gjatësore, tërthore, sa është markë betoni, sa është markë tullës, ose sa është marka që është përdorur për brezat dhe për këto. Disa nxitojnë t'i riparojnë shpejt banesat. Të tjerë kanë zgjedhur rrugën e largimit. Sismologët kanë parashikuar tërmete të tjera, ndaj specialistët apelojnë për qetësi. Kur ky rezistoi një tërmeti 5.8 ball, atëherë do t'i rezistoj patjetër dhe tërmeteve tjera. Kjo nuk përjashton mundësinë që ne të kujdesemi. Pra ta largojmë mendjen nga kjo. Po dhe paniku nuk ka pse të jetë, siç ishte rasti i mbrëmshëm që ishte një panik, nuk e di artificial. Shikojmë që kjo ka ndodhur një gjë, mund të jetë që edhe nga tërmetet e vogla mund të ketë marrë një goditje plasaritje muri, prandaj duhet të qëndrojmë sa më në qendër të asaj dhe sa më afër pjesëve jo të tavolinës ose të afër kasave të dyerve. Ekspertët kanë nisur të riparojnë dëmet, ndonse vështirësia është e lartë. Filluam të vendosim këto shiritat që shikoni këtu në mënyrë që të tregojmë njerëzve që shikojnë, ndal se këtu përbën rrezik për kalimin tonë. Trauma e të prekurve vazhdon dhe ata presin një përgjigje. Kur do vinë? Për i muaj, thash unë do vinë. Ai më tha mund të vinë dhe për 3 muaj. Qa di them mua dyra? Një shtëpi e goditur nga tërmeti do të klasifikohet e pabanueshme dhe do të rindërtohet nëse çatia ka rënë, ka çarje të mureve, shkëputje të trarëve dhe dëmtime të tjera. A2 ndoqi nga afër konstatimet e Institutit të Ndërtimit në Kuç të Vorës. Si kaluat? A2 ka ndjekur nga afër konstatimet që janë duke bërë në shtëpitë e dëmtuara nga tërmeti së Shtunës Komisioni i Institutit të Ndërtimit në fshatin Kuç në Vorë. Me 3-4 orë shtëpia. Të mrejnë shumë të gjithë. Komisioni i Institutit të Ndërtimit ka mbërritur edhe në familjen e Durimit Drizit, po në fshatin Kuç për të parë se cilat kanë qenë dëmet që ka shkaktuar tërmeti së Shtunës. Rrugë paqja nuk kam ku më shku. Zoti i madh, vetëm Zotit kam kërkuar. Së pri bashkisë asnjë gjë. Mos u shqetëso, shtëpia do bëhet e re, do rregullohet, ne prandaj jemi këtu sot për të parë. Zoti i parë, fotografuam bëmatjet, mos u shqetëso fare. Kjo çatia të mërshme kjo. Ç'të një tmerri i papan, nuk kishte pa një këtë lloj tmerri. A patët lëndime fizike? Lëndime fizike, falë Zotit, s'patëm shqyqyr Zotit. Ato dyrët i shtisë kanë pro i çadër i gjonë, më fjallë jemi më qelë të hapër, kam dhe fëmin 10 vjeç. Kam rrit jashtë, ka 2 net jam jashtë. Është një shtëpi totalisht e rënuar, e amortizuar, çatia është e rënë, trarët, kolonat, çdo gjë ka kryer punën e saj. Ne kemi klasifikuar në një godinë të re dhe për momentin kemi marrë masa që dhe emergjentat civile sjellin çadrat, ushqimet, çdo gjë që familja të evakuohet. Pjesë e mirë e banesave nuk kanë probleme strukturore, gjë e cila ne kemi parë, kemi konstatuar dhe nuk ka rrezikshmëri për të ndonjur brenda. Të tjerët, të cilët ne kemi konstatuar në godina të reja, atyre ju kemi sjell çadra. Por, ka dhe nga ata që ankohen se komisionerët i kanë shpërfillur. Komisioni s'ka ardhi pra, unë shënova emrin dje që na thonë shkoni pranë bashkisë, shënova emrin, nuk e ke emrin, thot. Nuk e ke emrin. E peti që janë arova të qunin, se ke emrin listë, më thot.
Momentet e lëkundjeve të tërmetit dhe psikoza e frikës mund të lërë pasoja për individin. Psikiatria Ariana Reli thot se prindrit duhet të qëndrojnë më pranë fëmijëve këto ditë për shkak se janë lehtësisht të prekshëm nga frika. Post-trauma që krijuan situatat e ditëve të fundit dhe pritimi një dukurie natyrore siç ishte tërmeti së shtunës, për psikiatren Ariana Reli, pasoja do të duken pas 4 javësh. Secili nga ne reagon, mekanizmi i frikës është human, kështu që normalisht rriten të rrahat e zemrës, fillon paniku, fillon egzagerohet fantazia në çfarë dhe deri ku mund të ndodhi me këtë proces që nuk e kontrollojmë dot. Kështu që në këtë pjesë asnjëri nga ne nuk duhet të shqetësohet sepse jemi brenda normalitetit. Dhe normalitet quhet afati kohor i përjetimit të traumës me shenjat e veta deri në 4 javë. Sigurisht që fëmijët janë pjesa më vulnerabël. A ndikon kjo tek fëmijët, kjo situatë, dhe çfarë do të ishte një zgjedhje e mirë për këtë? Fëmijët janë subjekt të cilët në momentin që ndodh një gjendje e tillë, instalojnë pasigurinë. Dhe përveç se pasigurisë, instalojnë edhe fantazinë e tyre dhe egzagerojnë këtë lloj fantazie, duke përjetuar tmerr. Prindrit që egzagerojnë me emocionet e tyre përshojnë pa dashje një ankth i cili amplifikohet edhe një herë tjetër nga fëmia. Prindrit që tregohen komplet indiferent shfrenojnë fantazinë e fëmijës në këto raste duke e çuar prapë në një problematikë që mund të precipitoj dhe të çojë në një cënim të shëndetit mendor në një fazë të dytë. Vendimi i Ministrisë së Arsimit për të mbyllur shkollat, e shikoni si një gjë pozitive? Shumica e fëmijëve janë shumë ekspresiv, kështu që pa dashje mund të ngarkonin njëri tjetrin me tregimin e eksperiencave. Kështu që vëmendje nuk do kishin në mësim, kështu që nuk do përfitonin nga procesi mësimor. Reli thot se si popull kemi qenë subjekt gjysmë të gatshëm të këtij stresorit fuqishëm. Pasiguria është një tipar që i karakterizon shqiptarët. Media, sipas saj, duke dhënë detaje, ngarkon impulset negative. Secili nga ne jeton me pasigurinë të përditshmes. Nisur që nga ajo çka ne investojmë te shëndeti, jo ushqimet, jo pasiguria në punë, gjë e cila na ka krijuar një bazë mbi të cilën nëse vendoset një stresor tjetër siç ky ishte, na bën të gjithëve më të ndjeshëm derdh atë gotën që është pothuajse plot te secili nga ne. Në këtë raste, në atë gjithë përfshirjen e panikut të situatës, vihet re që edhe media, që sigurisht menaxhohet nga njerëz, është në një lloj terrori dhe përpiqet që ta japi me detaje dhe të fokusojë çdo gjë përveç se misionit që ka. Ariana, cili do të ishte apeli juaj drejtuar popullatës në situata të tilla? E para, të mos na kapi paniku me një gjendje që është krejt normale. Brenda 4 javëve reagimet janë tërësisht normale dhe mos e shikoni veten të sëmurë. Kemi kaluar një situatë që ishte komplet anormale për ne. Kështu që normalisht reagimi do jetë i tillë. Ama, nëse këto shenja vazhdojnë të jenë prezente mbas 4 javëve të para, dhe kjo është fjala e profesionistit, kjo do të thotë që të heqim të gjitha barierat për të drejtuar te profesionistët e shëndetit mendor. Jo detyrimisht psikiatri, psikologët suportojnë shumë mirë këto raste. Punonjësit social gjithashtu. Kështu që është edhe momenti që të bëjmë edhe një herë thirrje që të ulim barierat që bart problematika e shëndetit mendor dhe të shikojmë që 24 orë janë tona dhe duhet i bëjmë në më të mirën e mundur. Faleminderit. Juve. Infrastruktura e vendit është funksionale dhe e sigurt, ndërkohë që të gjitha institucionet janë në këmbë, deklaroi zëvendës kryeministri Erion Braça. Ai tha se ndonë se kryeministri nuk ndodhet fizikisht në Shqipëri, vazhdon të jetë në krye të punëve. Zëvendës kryeministri Braça siguroi se 48 orë pas goditjes më të fortë të tërmetit, e gjithë infrastruktura në vend, nga rrugët, energjia, uji, shkollat dhe spitalet, ishte funksionale dhe e sigurt. E gjithë infrastruktura e rendit dhe sigurisë publike, e sigurisë kombëtare, pra përfshirë ushtrinë dhe policinë e shtetit, është ngatishmëri numër 1, jo vetëm për përmballuar detyrat e përditshme që kanë të bëjnë me sigurinë kombëtare dhe me sigurinë publike, sigurinë e jetës të çdo qytetari, po edhe detyra tjera që kanë të bëjnë
drejt për drejt me pasojat e ngjarjes sismike. Sipas Braçës, të gjitha strukturat shtetërore si në nivel qendror ashtu edhe lokal ishin të aktivizuara dhe me kapacitet të plot. Shteti në nivel qendror dhe në nivel vendor është funksional dhe po shërben me të gjithë fuqinë e tij, në bashkëpunim me qytetar, sipërmarrës, vullnetar, të angazhuar dhe përgjegjës për këtë situatë. Numri 2 qeverisi u përgjigj dhe atyre që akuzuan kryeministrin Rama se me udhëtimin drejt Amerikës për samitin e OKB-s, po braktiste vendin në një moment të vështirë. Kryeministri është në krye të qeverisë e të punëve. Madje shumë më tepër në punë e në krye të punëve se çdo sejergji apo palaço politik që e nis ditën në paçeri e vijon me menaxhimin e interesave të kompanive korruptive të tij e pastaj në një restorant peshku dhe mbyll ditën në pijetore. Nga ana tjetër, Ministri i Infrastrukturës pohoi se për të përshpejtuar verifikimin dhe vlerësimin e dëmeve, është kërkuar dhe ndihma e sektorit privat. Jemi drejtuar të gjitha kompanive të cilat kanë kapacitete ndërtuese, pra kanë inxhinier ndërtimi, dhe i kemi kërkuar që të na mbështesnin me stafet e tyre për të shtuar grupet të cilat sot operojnë në terren dhe janë grupet që po bëjnë aktet e verifikimit dhe më pas aktet e vlerësimit. Grupet e punës që po kryejnë verifikimet janë shpërndarë në Durrës, Tiranë, Elbasan dhe Vorë. Në një reagim për situatën e krijuar pas tërmeteve, presidenti Meta kërkoi bashkëpunim dhe solidaritet njerëzor pa përjashtim nga aktorët institucional, politik, shoqëror dhe mediatik për normalizimin e plot të situatës. Kreu i shtetit nënvizoi se transparenca dhe përgjegjësiria maksimale për evidentimin e pasojave është tepër e rëndësishme në këto momente. Presidenti Meta i kërkon qeverisë të ftojë zyrtarisht edhe Agjencinë Ndërkombëtare të Energjisë Atomike, që ka kapacitetet e duhura për të përcaktuar sigurinë dhe rezistencën e banesave, pallateve apo godinave të dëmtuara nga kjo fatkeqësi natyrore. Presidenti vëren se keqpërdorimi nga kushdo e kësaj situate nuk është rruga e duhur për të përballuar shqetësimin e qytetarëve. Vetëm 2 ditë para tërmetit të së shtunës, nxënësit e shkollës Betim Muço në kombinat zhvilluan një seancë stërvitore se si duhet reagojnë në rastet e emergjencave. Specialisti i zonës tregon element të kësaj stërvitjeje për kamera në A2 CNN. Këto pamje janë filmuar me celular ditën e njëjtë, 2 ditë para tërmetit të së shtunës. Nxënësit dhe mësuesit e shkollës 9 vjeçare Betim Muço në kombinat janë trajnuar se si duhet të reagojnë në raste tërmetesh. Specialisti i zonës tregon se si duhet të sillen nxënësit në momentet e para të tërmetit. Do të qëndronin ulur me duart lart ose me një sen tjetër në mënyrë që të mbrojmë pjesët e kokës, sepse dëmtimet e kokës natyrisht janë më të mëdha dhe natyrisht për të humbur atë, si thua, panikun e saj, ju thosha, ju kemi thënë nxënësve që shikoni, numëroni ose çojeni diku mendjen e vend tjetër. Për shembull numëroni 1, 2, 3 deri në 60 sekonda, në mënyrë që të kalojë dhe ajo pjesa e parë e panikut. Më pas vjen edhe pjesa e menaxhimit të situatës nga vetë nxënësit dhe nga mësuesit. Si du të vepronin, që mos kishte konfuzion, lëvizi bangat e para, reshti bangave të dyta dhe reshti bangave të treta, çfarë veprimesh do të kryejë mësuesi? Si do të shoqërojë mësuesi? Pra, vetëm mësuesit janë të trajnuar sepse i la mësuesit që të vepronin, të nisnin klasën, si do të kalojnë nëpërmjet kangjellave, çfarë do të mbajnë sepse plura ka, natyrisht ka rëndje të sendeve, të shmangen mureve, sendeve dhe të kalojnë në mes në shkallët e evakuimit duke kapur ndoshta tek parmaku në mënyrë që atë të vi që të tregojë atyre që drejt daljes jetë. Sheu shton se deri në fund të nëntorit, kjo lloj stërvitje do të kalojë edhe tek shkollat e mesme. Zbardhet skema e propozuar nga qeveria për sigurimin e detyruar të shtëpive. Një kompani ndërtimi sapo merr lejen e ndërtimit duhet siguroj edhe policën e sigurimit për një periudhë 10 vjeçare. Sigurimi i banesave në Shqipëri do të bëhet i detyrueshëm me ligj. Lajmi është bërë ditur një ditë më parë nga kryeministri Edi Rama në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Nuk është e mundur që kur ndodh edhe përmbytja, edhe fatkeqësitë natyrore të tjera, të jetë vetëm buxheti i shtetit. Ndërtimi i çdo godine duhet të jetë lidhur me sigurimin. Dhe duhet të jetë kompania e sigurimit që jep viston dhe që mban përgjegjësinë për shkeljet në ndërtim. Por si do të funksionojë skema propozuar nga qeveria,
Ajo nënkupton një trekëndësh ku palësh shteti, ndërtuesi dhe kompanitë e sigurimeve. Skema parashikon që një kompani ndërtimi, sapo merr një lejë ndërtimi, duhet të sigurojë edhe policën e sigurimit për një periudhë 10 vjeçare, kohë e konsideruar e mjaftueshme si garanci për cilësinë e ndërtimit. Pas kësaj periudhe, u takon qytetarëve për të vendosur vullnetarisht nëse duhet ta bëjnë më pas sigurimin e banesës së tyre apo jo. Në momentin që u flasim, janë të siguruar rreth 35.000 objekte pra apartamente, që është shumë pak në krahasim me potencialin pra që mund të siguroheshin, që është rreth 2% i potencialit të mundshëm. Aktualisht me ligj është i detyrueshëm vetëm sigurimi i automjeteve dhe mbi 65% e tregut të sigurimeve në vendin tonë është i orientuar pikërisht nga ky produkt. Për kompanitë e ndërtimit, skema e propozuar nga qeveria për sigurimin e ndërtesave është e gabuar, sipas tyre ajo duhet përfshijë edhe klientët, por do të përfundojë duke rritur kostot për banesa. Ata kërkojnë një paketë ligjore që do të forcojë standardet e ndërtimit. Kompanitë e ndërtimit e vlerësojnë të nevojshme ndërhyrjen me një skemë të posaçme për sigurimin në tregun e banesave, por sipas tyre, palë duhet të jenë edhe qytetarët, pasi ata realizojnë edhe 50% të transaksioneve në shitblerjen e apartamenteve. Ne me këtë skemë nuk jemi dakord, sepse normalisht kjo duhet filluar që te mënyra se si jepet leja, që te projektuesit si përzgjidhen, që te supervizori dhe ndërtuesi. Natyrisht të tërë duhet kenë policat e sigurimit. Por në fund duhet jetë dhe qytetari. Ai trekëndshi që ju e paraqitet duhet jetë 4 këndësh. Sepse transakcionet midis ndërtuesve dhe klientëve janë në masën 30-40, maksimumi 50%. 50% e transakcioneve shitbleret bëhen nga individët, jo nga firmat e ndërtimit dhe klientët. Atëherë, këto individ me këtë skemë që juve thatë dalin komplet jashtë kësaj skeme. Pra skema duhet jetë një 4 këndësh ku duhet jetë shteti, shoqëria e sigurimit, ndërtuesit dhe klientët ose blerësit e apartamentet. Ndërtuesit vlerësojnë se banesat e kanë kaluar provën e goditjes së tërmeteve. Ata i rekomandojnë qeverisë një paketë ligjore për të zgjidhur problemin e shtesave dhe depozitave të ujit mbi pallate. Partitë aleate i kanë propozuar krye opozitarit Lulzim Basha një platformë me 7 pika që ka për qëllim institucionalizimin e vendimarrjes së opozitës. Pjesë e kësaj platforme është edhe krijimi i senatit opozitar që përfshin figura politike dhe intelektual brenda dhe jashtë vendit. Aleatët e Partisë Demokratike i kanë propozuar kreu të opozitës një platformë me 7 pika, e cila ka për qëllim institucionalizimin e raportit mes të mëdhenjve dhe të vegjëlve brenda opozitës, por edhe qëndrimin e përbashkët politik. Pjesë e kësaj platforme është edhe krijimi i senatit të opozitës, që përfshin figura qeverisëse dhe politike, sikurse dhe figura të shquara dhe intelektual brenda dhe jashtë vendit. Platforma synon edhe ngritjen e Këshillit të Deputetëve, ish-ministrave në të gjitha legjislaturat dhe kryetarëve të bashkive, që duket si një derë që hapet për emrat e njohur të së djathtës që janë larguar në mëri me leadershipin. Këshilli i ish-deputetëve, ish-ministrave në të gjitha legjislaturat dhe kryetarëve të bashkive, grup që do të ndjek gjithë praktikat ligjore që dalin nga grupet e punës, analizojnë punën e qeverisë, bashkëpunojnë me strukturat për të ndërtuar trupën konkurruese për pushtetin lokal dhe qendror. Platforma propozon edhe një grup pune për marrëdhëniet me ndërkombëtarët, tek të cilët opozita jo vetëm të denoncojë veprimtarinë e mazhorancës dhe kryeministrit, por edhe t'i afrojë ata si pjesë të zgjidhjes së krizës politike në vend. Dialogu për zgjidhjen e krizës së rëndë politike me prezencën ndërkombëtarëve, me prioritet zgjedhjet e lira të ndershme si rruga për daljen nga kriza. Aleatët nuk mjaftohen me takime informale, por kërkojnë që ato të jenë periodike, të paktën një herë në 2 javë. Mbledhja është e detyrueshme të mblidhet me kërkesën e çdo njërit nga kryetarët e opozitës. Paralelisht me aleatët, edhe Partia Demokratike po punon mbi një platformë të saj që synon zgjidhjen e krizës politike në vend. Ndër shtyllat kryesore pritet të jenë reforma zgjedhore dhe paketa antimafia. Mirë, për të mësuar më shumë në lidhje me këtë platformë që aleatët i kanë propozuar kreut të opozitës, do të bisedojmë tani me Klementina Cenkollari në një komunikim të drejtë për drejtë. Klementina, mirë mbrëma, a është njohur zoti Basha me këtë platformë, si e ka pritur ai atë? Parlin, ky është një draft në fakt i platformës që është prezantuar liderit të opozitës gjatë takimit
darkë informale me të gjithë kryetarët e partive aleate, ku ishte dakordsuar në fakt që propozimet e tyre të hidheshin të tëra në një draft që ju bë prezent liderit të opozitës Lulzim Basha. Mbi këtë draft pritet që në një periudhë prej 10 ditësh të bëhen dhe ndryshime të tjera përpara se sa ajo të dakordsohet në një tryezë që pritet të mblidhet sërish me gjitha partitë aleate. Pra në mbledhjen e radhës që do të zhvillojë opozita e bashkuar pritet të finalizojë në detaje këtë draft që A2 CNN disponoi dhe e përsolli e para për publikun. Nga ana tjetër, gjatë kësaj jave pritet që këto elemente të ndahen edhe me forumet drejtuese të Partisë Demokratike, të cilat pritet të të thirren në një mbledhje gjatë kësaj jave nga vetë kryetari i opozitës. Ndërkohë, Klementina, Partia Demokratike është duke punuar edhe mbi një platformë për zgjidhjen e krizës politike disa mujore, në cilën pikë ndodhet ajo në lidhje me këtë të fundit. Por Arlind është një detyrë për të cilën Partia Demokratike nuk ka përfshirë vetëm ekspertët e saj më të mirë, por është folur edhe për ekspertë të huaj që kanë bërë pjesë e kësaj platforme të cilën po e shkruan Partia Demokratike, edhe që në thelb ka një sëri në fakt çështje siç është reforma në drejtësi apo ajo zgjedhore. Burimet e A2 CNN thonë se sa i përket reformës zgjedhore, mbi së pari po punohet mbi rekomandimet që ka dhënë dhe kritikat që ka lëshuar raporti i fundit e OSBE-ODIHR për zgjedhjet e 30 qershorit, kritika dhe element që pritet praktik bëhen me dije edhe forumeve drejtuese kryesisë së Partisë Demokratike në mbledhjen e saj të radhës. Nga ana tjetër po punohet dhe në atë që njihet si paketa antimafia, dhe që në thelb ka kontratat koncesionare abuzive për cilat Partia Demokratike ka folur shpesh gjatë ditëve të fundit, po ashtu edhe bashkëpunimi dhe çuarja së shtot Partia Demokratike përpara të drejtësisë të atyre të cilët kanë kryer vepra penale, pra bashkëpunimi i fortë me Byron Kombëtare të Hetimit. Janë disa nga çështjet të cilat janë objekti kësaj platforme, për cilën së fundmi zoti Lulzim Basha foli pikërisht në ditën kur mori ftesën për të ulur në datën 25 në tryezën e OSBE-s dhe të Komisionit të Posaçëm për reformën zgjedhore, kur ai tha se Partia Demokratike është duke punuar jo vetëm për reformën, por për të gjitha elementet që sipas tij ndihmojnë në zgjidhjen e një krizës politike që ka përfshirë vendin, por që kjo platformë është ende duke u hartuar dhe do duhet edhe disa ditë përpara se sa të bëhet prezent për opinionin publik. Klementina Cegollari, unë të falenderoj për këto detaje që përsolle. Ndërkohë ndahemi për një hapësirë të shkurtër, kthehemi pas pak. Jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë në Ditari në orës 19 këtu në A2 CNN. Do të flasim për zhvillimet të tjera të rëndësishme të ditës. Një aksident i rënd automobilistik me pasojë humbje jetësh ndodhi pas ditën e kësaj të hënë në aksin nacional Elbasan Peqin. 4 persona kanë mbetur të vdekur, ndërsa 2 të tjerë të plagosur pas përplasjes së 3 automjeteve. Një parakalim i gabuar dhe shpejtësia tej normave të lejuara mendohet të jenë bërë shkak për aksidentin tragjik me 4 persona të vdekur dhe 2 të tjerë të plagosur. Ngjarja e rëndë ndodhi në aksin Elbasan Peqin pranë fshatit Papër, ku përfshin në aksident 3 autovetura. Fatkeqësisht 4 persona që udhtonin në autoveturën tip Saat mbetën të vdekur nga ky aksident, ndërsa 2 të tjerë që udhtoshin në 2 mjete të tjera kanë mbetur të plagosur. Në vendngjarje është dashur ndërhyrja e shërbimit të zjarfikses për të bërë të mundur nxjerrjen e personave nga mjeti tip Saat. Nga të dhënat paraprake të policisë në vendngjarje, dyshohet se tentativa e drejtuesit të Saatit për të kryer një parakalim të gabuar dhe me shpejtësi të madhe është bërë shkak për përplasjen me 3 mjete të tjera, njëri prej të cilëve i vinte përballë. Aksi Elbasan Peqin është një nga njollat e zeza të akseve nacionale në vend, sa i takon numrit të lartë të aksidenteve dhe personave që kanë humbur jetën në këto aksidente. Çelja e negociatave të antarësimit me Shqipërinë është një çështje kyçe edhe për Bashkimin Evropian. Deklarata ka ardhur nga përfaqësuesja e lartë për politikën e jashtme në BE Federica Mogherini, e cila zhvilloi një darkë pune me liderët e Ballkanit Perëndimor. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për politikë të jashtme Federica Mogherini zhvilloi një darkë pune me liderët e Ballkanit Perëndimor në sajt të Asamblesë së Përgjithshme të 74 të Kombeve të Bashkuara në New York. Shqipëria në këtë takim u përfaqësua nga ministri i jashtëm në detyrë Gent Cakaj.
Gjatë darkës së punës, Mogherini dhe liderët e Ballkanit Perëndimor vlerësuan progresin e rajonit drejt integrimit në BE. Ata shprehën mbështetje për çeljen e negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, duke nënvizuar se ky vendim është thelbësor jo vetëm për të dyja vendet, por edhe për të gjithë rajonin dhe Bashkimin Evropian. Ndër të tjera, ata mbështeten vazhdimin e dialogut Kosovë-Serbi dhe arritjen e një marrëveshjeje ligjërisht të detyrueshme për normalizimin e plot të marrëdhënieve. Gjithashtu, liderët e Mogherini shprehen solidaritet për Shqipërinë për shkak të tërmeteve që goditën vendin tonë. Aktivistja suedeze për klimën Greta Thunberg kritikon ashpër liderët botëror në samitin e Kombeve të Bashkuara. Më keni gravitur ëndrat dhe fëmirini ishte thirrja e saj në lot, teksa ju drejtua udhëheqësve të globit. Vetëm 16 vjeç, por tronditi të gjithë liderët botëror. Aktivistja e njohur për klimën Greta Thunberg hapi punimet në Asamblenë e Përgjithshme të 75 të Organizatës së Kombeve të Bashkuara në New York, me kritika të forta për të pranishmit përballë liderëve më të rëndësishëm të globit. Ajo tha se ata kanë dështuar në përpjekjet për të luftuar ndryshimet klimatike. Unë nuk duhet të isha këtu, por në shkollë, në pjesën tjetër të oqeanit. Sërish ju vini tek ne të rinj dhe kërkoni shpresë. E si guxoni, ju më keni grabitur ëndrat dhe fëmirin time me fjalë boshe, dhe prapë se prapë jam nga më fatlumet. Njerëzit po vuajnë, po vdesin, i gjithë ekosistemi po shëmbet. Rreth 60 lider nga i gjithë bota marrin pjesë në takimin një ditor të organizuar nga sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres. Gjatë këtij eventi ai mbajti dhe një fjalim për klimën që ngjasonte me një autokritik. Natyra është e inatosur, mashtrojmë veten nëse mendojmë se mashtrojmë natyrën, pasi natyra gjithmonë godet mbrapsht. Në të gjithë botën ajo po godet furishëm. Ndërkohë, në selinë e Kombeve të Bashkuara mbërriti dhe presidenti amerikan Donald Trump. Momenti i hyrjes kreut të shtëpisë së bardhë përkoi me atë të aktivistës suedeze Thunberg, e cila e vështroi atë nga larg. Në seancën e radhës të dosjes Babalja, gjykata e Tiranës mori në pyetje të pandeurin e vetëm të arrestuar. Fredi Alizotin, i akuzuari se aktroi zërin e vllajt Fatmir Xhafait në audiopërgjim, tregoi se sa para ju premtuan dhe arsyen e inskenimit. Fredi Alizoti, një nga të akuzuarit për inskenimin e audiopërgjimit Babalja, rikonfirmoi në gjyq se kishte aktruar zërin e vëllait të ish-ministrit të Brendshëm për para. Sa ishte shuma që doni të meshë? Dhe sa do merri ti nga kjo? O gjysmën tjetër? Kush do jep të shumë? Gjatë dhënies së deklarimeve në cilësinë të pandehurit, Alizoti tha se paratë e premtuara nuk i kishte marrë kurrë. Çka e shtyu për të treguar gjithçka. Por nëse ju shumën do ta kishit marrë prej 100.000 euro, do kishit vatur, do kishit bërë kallëzim penal? I pandehuri deklaroi se qëllimi i fabrikimit të audiopërgjimit ishte goditja politike e ish-ministrit Fatmir Xhafaj. Të pandehur të Alizotit në të njëjtin proces për akuzën e kallëzimit të rrem janë edhe ish-deputeti Ervin Saljani, Albert Veliu, i njohur si Babalja, dhe gazetari Jetmir Oldashi. 50 emrat e personave më të kërkuar nga autoritetet shqiptare janë shpërndarë në formën e një listë ndërkombëtare. Struktura më e re fast e ngritur pak ditë më parë do të prezantohet zyrtarisht në Poloni. Struktura më e re ngritur për kapjen e personave me rrezikshmëri të lartë shoqërore fast ka në dorë listën me 50 më të kërkuarit në rang kombëtar dhe ndërkombëtar, ndërsa emrat e tyre janë shpërndarë dhe tek homologët europian. Burime pranë njësisë thanë se mes tyre ka emra të njohur për policinë, si grabitësit e rinasit, vëllezërit Klemen dhe Eldi Çala. Lista tashmë është bërë publike agjensive homologe, është ndarë me ekspertët e duhur, ka filluar mbledhja e informacionit, që do të thotë përpara prezantimit të skuadrës në rrjetin e fast, në fakt ka filluar puna efektive
për mbledhjen e gjithë informacionet të nevojshme të kërkuar për bërjen të mundur arrestimin dhe vënien para drejtësisë së këtyre personave. Zëvendës ministri Besford Lamallari tha për Radio CNN se struktura e re nuk suprimon agjenci të tjera ligjzbatuese si Reneat, ndërsa do të prezantohet të hënën në Poloni gjatë mbledhjes së asamblesë së Enfast. Çdo njësi në nivel evropian ka një pikë kontakti 24 orë në 7 ditë të javës, e cila përgjigjet ndaj kërkesave të ndryshme që vijnë nga vendet partnere, që do të thotë Shqipëria më njëherë sapo të bëhet pjesë e rrjetit Enfast, do të ketë edhe përfitimet e qeniet antar, duke përfshirë për shembull përdorimin e agjentëve të skuadrave të tjera homologe që ndodhen, po themi, në Amerikën Latine, ose në vende ku Shqipëria nuk ka oficer aktualisht, dhe ato duhet punojnë për llogaritë të kësaj skuadre të Shqipërisë si për llogaritë të vendit të tyre që ato profesion. Sipas Lamallarit, në agjenci ka 2 komponent. Njëri prej tyre ai inteligjencës merret kryesisht me shkëmbimin e informacioneve me ndërkombëtarët, ndërsa tjetri ai operativ që vepron në terren. Në strukturë bëjnë pjesë dhe ushtarak të cilët janë trajnuar për t'u përgjigjur goditjes së elementëve të rrezikshëm kriminal. Mirë, do të marrim nga Tanja Porja tani përditësimet e fundit sa i takon motit. Përshëndetje të nderuar shikues të A2 CNN, le të njihemi kushtet e motit për ditën e nesërme, në fakt që sonte gjatë natës do të ketë fuqizim të vranësira dhe rreshje në të gjithë territorin shqiptar. Kryesisht ky fuqizim i rreshjeve parashikohet që të jetë në zonat veriore dhe qendrore dhe më pak në zonat jugore të vendit. Këto kushtet e motit do të vijojnë deri nesër pas mesditës, kur pritet që rreshjet gradualisht të zhvendosen drejt zonave lindore, duke bërë që pjesa perëndimore e territorit të kthjellohet gradualisht. Vetëm vonë në mbrëmje pritet një kthjellim i pjesës më të madhe të territorit shqiptar. Temperaturat gjatë ditës së nesër nuk pritet të pësojnë ndryshime të ndjeshme, do të ruhen vlerat minimale dhe maksimale në rang territori nga 8 gradë Celsius vlera më e ulët të shënuar në juglindje deri në 28 apo 29 gradë Celsius maksimum ky gjatë mesditës së nesërme në zonat perëndimore të territorit shqiptar. Ndërsa Europa gjatë ditës së nesërme do të mbetet me kthjellime dhe vranësira të shpeshta në veri, qendër dhe zonat lindore, por pareshje, po ashtu kthjellimi do të ketë pellguj mes dheut në pjesën më të madhe të tij, ndërsa do të kemi vranësira dhe rreshje të konsiderueshme shiu deri mesatare dhe intensive në zonat perëndimore të kontinentit evropian, po ashtu do të vijojë edhe gjatë ditës së nesërme, gatishulli i Ballkanit të mbetet me rreshje deri mesatare. Përsa i përket temperaturave, nuk ka ndryshim të temperaturave në pjesën më të madhe të kontinentit, ka një rënje të lehtë në skajin verior të kontinentit evropian. Ky është parashikimi i motit për ditën e nesërme këtu në A2 CNN. Bashkëmirupafshim. Me këto informacione kemi mbritur në fund të ditarit orës 19, përpara se të ndajemi kujtoj dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com, ku do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë natë në mirë. Unë jam Arlin Disa, ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.